Mirëmbrëma të nderuar teleshikues dhe mirë se erdhët në pjesën e tretë të emisionit ADN Iliri Zeiri, Art, Demokraci, Natyrë. Unë përsëri dua t'ju falenderoj për vëmendjen që keni treguar edhe në pjesën e dytë të këtij emisioni dhe sidomos për ndjekjen që na keni bërë në kanalin ton të RTS2 në YouTube. Dhe ju falenderoj të gjithve për vëmendjen që keni treguar ndaj emisionit ton, megjithse ne, domethënë emisioni ka vetëm 2 javë që ka nisur dhe prapë ndjekja ose vëmendja juaj është e admirueshme. Unë ju falenderoj përsëri. Java ikën shpejt dhe në fakt është mbushur, sidomos këto kohë është mbushur me ngjarje dhe është shumë vështirë të zgjedhësh ngjarjen që do të bësh si thuaç problem apo çështje të ditës. Sepse ndoshta juve mund t'ju ketë rënë në sy të nderuar teleshikues që në emisionin ton sikur nuk i kushtohet vëmendja aktualitetit, në qoftë se aktualitet do të quajmë politikën e ditës apo ngjarjet që përgjithsisht janë në vëmendje të opinionit publik. Emisioni ynë synon diçka tjetër, synon që të ketë në vëmendje ato ngjarjet aktualitetit kulturor sidomos, por edhe politik ndonjëherë edhe demokratik që kanë një vëmendje më të gjerë. Për shembull edhe sot ne nuk jemi shmangur aktualitetit. Në pjesën e dytë fjala vjen do të flasim për krizën në futbollin shqiptar. Po përpara se të kalojmë atje, un komentin tim e kam ndërtuar mbi një ngjarje që ka tronditur opinionin botëror, megjithëse është larg nesh dhe për fat keq nuk na ka prekur ne aq sa duhet, që janë ngjarjet dhe protestat e dhunshme në Iran. Me këtë kam nisur un komentin tim, po përpara se të filloj komentin tim, dua t'ju rikujtoj që ky emision transmetohet në RTS2, RTS satelit për ata që na ndjekin jashtë kufive të vendit ton dhe në valët e radios Tirana 2, 95.8 MHz. Dhe tani le të dëgjojmë, ose po ju tregoj, po ju them, komentin tim të cilit unë e kam titulluar Emocionet që nuk prekin shqiptarët. Para dy ditësh, kolegja ime dhe aktivistja Brigida Gjikondi botoi një shkrim në të cilin pyeste se ku janë gratë shqiptare, ato që kanë OJQ-t për të drejtat e grave dhe vajzave, përse nuk ngren zërin për vrasjet makabre që po kryen në Iran. Ku është shoqëria civile që nuk solidarizohet me gratë dhe vajzat martire që po protestojnë në Iran kundër shtypjes dhe dhunës gjinore? Ajo vetë, në shenjë solidariteti, publikoi edhe një video në të cilën ajo shfaqe në faqen e saj në Facebook, duke prer, në të cilën ajo shfaqe duke prerë flokët, një shenjë kjo që ka përfshirë gjithë gratë dhe femrat që protestojnë anë mban botës dhe në ato protesta në fund presin edhe një tufë flokësh dhe hedhin për dhe. Irani ende nuk është larguar nga vëmendja jon kolektive. Disa javë më parë, qeveria shqiptare urdhëroi largimin e ambasadës së Shtetit Islamik nga vendi ynë pas provave të pakundështueshme se pas sulmit mbi sistemin TIMS, tani në fund, por edhe atij që ndodhi kohë më parë në sistemin i Albania, i cili u sulmua egërsisht, që ndronin hakerat iranian. Pa ushuar ende jehona e kësaj ngjarje, nga ky vend erdhi një tjetër ndodhi tragjike, që këtë radhë nuk tronditi vetëm Shqiprinë dhe ata që u solidarizuan me të, por tronditi mbar botën. Më 13 shtator, Mahsa Amini, 22 vjeçe, një iraniane me origjinë kurde, po vizitonte Teheranin kur u ndalua nga policia e moralit, një instancë kriminale që është krijuar pas marrjes së pushtetit nga Ajatollahët në vitin 1979, sepse sipas tyre nuk i kishte mbuluar mirë flokët. Ajo u dërguar në një rajon policie, u torturua keq dhe vdiq. Irani dhe Afganistani e kanë identifikuar vendin e tyre me mbulimin e femrës. Si pas studiuesve të këtyre dy shoqërive, nëse femrat e këtyre dy vendeve do të zbuloheshin, pra nuk do të mbulonin sidomos flokët, atëherë identiteti i tyre do të shuhej. Deri tani, si pas të dhënave, janë vrarë mbi 74 persona, kryesisht gra, por edhe dy fëmijë. Gratë që protestojnë në Iran, dali në rrugë me kokë të zbuluar dhe në shenjë revolte, djegin shamit që mbajnë në kokë. Mëtej, një vajzë 20 vjeçare, Hadis Najafi, u bë simboli këtyre protestave kur doli në rrugë pa shami, për u flokët, i hodhi në rrugë dhe policia e qëlloi në fytyrë me 6 plumba. Kjo që po ndodh në Iran nuk është e vetë një masakër që po kryet mbi njerëz pafajshëm. Të gjithë jemi dëshmitar të masakrave të ushtrisë ruse në Ukrainë. Mirë po, protestat në Iran kanë një veçori tjetër. Është e disata herë që gratë dhe vajzat e këtij vendi vijnë në krye të lëvizjeve politike dhe sakrifikojnë jetën e tyre për të fituar lirinë. Edhe në vitin 2009, pas zgjedhjeve të vjedhura në Iran, ishin përsëri gratë ato që u vunë në krye të protestave.
Edhe në atë rast, një vajzë u bë simbol i atyre protestave. Neda Aga Soltan quaj ajo. Edhe tani, janë përsëri gratë dhe vajzat që duan të ndryshojnë gjendjen e tyre dhe Iranin gjithashtu. Janë ato që vriten nga policia me plumba në fytyrë, ndaj edhe emocioni është botëror. Për fat keq, ky emocion nuk i ka prekur shqiptarët dhe shqiptaret. Këtu te ne ke frikë ndonjëherë të shosh lajmet, sepse do të ndeshesh me tituj që flasin për vajza gangstere, që rrahin policë apo që tregojnë forcën. Ashtu si meshkujt që tregojnë muskujt dhe luksin e një jete boshe. Është e vështirë të kuptosh se çfarë ndodh në këtë vend, por më vështirë akoma është të kuptosh se pse në këtë shoqërinë tonë po shuhet ndjeshmëria për krimet që ndodhin në botë, për vajzat që vriten se duan të zbulojnë kokën e të duken me pamje normale. Ndaj trishtimi dhe solidarizimi koleges Brizita Gjikondi, vetëm na tregoi thatësirën shpirtërore dhe mungesën e ndjeshmërisë për krime që kryen jashtë nesh. Ky pra të nderuar teleshikues ishte komenti im dhe tani pa humbur kohë unë do të kisha dëshirë të futemi në pjesën e parë dhe këtu më lejoni t'ju them diçka. Në këtë pjesë unë do të vazhdoj përsëri me muzikologun dhe dirigentin Eno Koço dhe këtë e kam bërë me qëllim, është e treta pjesë radhazi që e kam të ftuar Eno Koçon në mënyrë që argumentet që unë kam trajtuar me të për muzikën qytetare të viteve 30, për familjen e tij, të famshme, me histori të lavdishme, me histori të shquar, që nisë që nga rilindja dhe vjen deri sot, pastaj për studimet që ka kryer ai për këngën qytetare shqiptare të viteve 30. Ta përfundoj sot me një studim tjetër për ison vokale dhe udhtimin e saj, pra çfarë është ç'është kjo kënga, që njihet më së shumti si kënga labe apo kënga lapçe, dhe cila është origjina e saj, sa stile, në sa stile këndohet ajo, por ajo që është më e rëndësishme, çfarë është të kënduarit bizantin dhe çfarë vlere ka marrë të kënduarit ose ka të kënduarit bizantin, sidomos në traditën arbëreshe. Pra për gjitha këto do të më ndiqni në pjesën e parë me Eno Koçon. Dhe tani sigleta siç i themi ne dhe pastaj me të ftuarin tim Eno Koço. I dashur Eno, mirë se erdhe në Mesu gjeta, faleminderit për këtë pjesë të emisionit. Siç unë e lajmërova, unë jam marrë, ose dua të merrem tani, me një nga kontributet më të shquara që ju keni në fushën e studimeve muzikore. Dhe ky kontribut për mua përmblidhet në këtë libër, që është udhëtimi i isos vokale, një vepër që duhet përfshihet patjetër në fondin e art albanologjisë, studimeve albanologjike, sepse studimet tuaja për ison vokale, jo vetëm që janë ndërtuar me një kompetencë të jashtëzakonshme, por ju keni zbuluar dhe një ose keni ri evidentuar një fakt të pavënë re aq sa duhet deri tani, që është tradita ose vlera që ka, sidomos, po këtë ne do të diskutojmë në pjesën e dytë, kënga bizantine arbëreshe, e cila ka ruajtur traditën e këngës së vjetër të kishës bizantine, të kënduarin e që ndodhte ose që kryej që në fillimet e kishës bizantine, po për këtë ne do të flasim më vonë. I dashur Eno, në fillim fare unë dua t'ju pyes se çfarë përfaqëson këndimi shumë zërësh me ISO i pashoqërim siç e keni quajtur ju dhe çfarë është kjo traditë në trevat e Ballkanit Perëndimor, cili është vendi i këngëve çamçe që ju i keni përmendur që në fillim dhe ndërto ju keni përmendur edhe keni folur që në fillim fare për vallën e Osman Takës
dhe keni lidur atë dhe me valen pirike dhe për fustanelën si një traditë të veçantë, por kjo është vetëm një pjesë kalimtare. Unë doja të dija prej jush, çfarë janë si pas jush këto këngë, që përfaqëson kjo traditë në gadishullin e Ballkanit perëndimor? Tek neve njihet si këngë polifonike. Dhe ky term është, si thuash, vendosur aty nga fillimi i viteve 40, po ishin disa diskutime në gazeta dhe më vonë që u stabilizua në gjysmën e dytë të shekullit 20 në Shqipëri. Sigurisht nuk ishin shqiptarë që vendosën, vinte gjithnjë nga perëndimi ky term, domethënë Ramadan Sokoli që ishte në Itali, Trakoja që ishte në Rumani, solën dhe quajtën polifoni tradicionale, të themi. Domethënë Europa kështu e ka këtë horizont. Edhe në Tbilisi, në Gjorgji që kam qenë, edhe ata kështu e quajnë këngë polifonike, pa çka se është komplet ndryshe nga e jona. Të tilla formacione, jo si tonën, ka disa vende të botës, edhe në Korsik, edhe në, si shtash, edhe në Republikat Baltike, të natyrat njërë, për që i quen këngë polifonike. Ta shti, kjo kënga e Osman Takës, apo vali e Osman Takës, si nuk e dine, mund të ketë region. Kjo është, s'ka gjë, kjo është, si thuash, hynë të kësazet. Ja, kjo. Po. Kjo është muzik e sazeve. Unë e kam vetuar drejt këngës shumë zëshe pa shoqërim. Kjo është me shoqërim. Por, është përsërit në të njëjtën, do më thënë, këto erdhën më vonë. Kënga pa shoqërim është shumë e hershme. Dhe këngët pa shoqërim diktuan pasaj, do më thënë, sazet janë produkt. Sazet që shikojmë këtu, që dëgjojmë, janë produkt i kësaj këngë. Pa shoqërim në vitet më vonë, në gjysmën e dytë shekullit të themi, 19, mille të ashtë i kanë dalë edhe dokumente të reja që sazet që dokumentohen që 1856 në trevat shqiptare. Dhe kjo është... Ju në fakt, profesore, keni përmendur më shumë valen këtë valen e Osman Takës, valen Çamçe, për traditën Çamçe që përdoret, traditën edhe të këndimit, por edhe të valës që përdoret edhe në terminologjinë, ose që njihet edhe në Greqi, po edhe në vëndet tjera, si një traditë të lashtë, dhe keni bërë një paralele edhe me valen ka hamëndësimet që thuhet që mund të ketë diçka edhe nga valja pirike. Janë këto dy, fustanella dhe valja pirike, janë artikuluar shumë nga studius të ndryshëm, nga veçanërisht nga udhëtarë që vinin dhe shikonin në këto vise për herë të parë, këngët, valet, edhe i bënte shumë përshtypje, dhe kanë shkruar shumë, veçanërisht këta britanikët, të ardhur që andej, dhe analizojnë valen pirike edhe fustanellën. Tashi, ka, për valen pirike ka mendimet ndryshme. Një pjesë thotë që është, e ka marrë emrin nga Piroja. Në më thëmë, flasim për molosët para, shekull, para erës sonë. Një tjetër thonë mund të ketë ardhur nga Kreta, një tjetër thonë që janë romake, të ishte periudha. Që nësi ka, është që neve këtë ritëm pirik, apo këtë motiv pirik, ne kemi akoma e përdorim sot, edhe shumë interesant dhe e lidhin të gjithë me Osman Takën, me valen pirike, çuditërisht edhe, nuk e di është çuditërisht apo jo, po edhe Gjon Kujxhia nga Shkodra në vitin 43, me studimin e famshëm që bën aty, atë studimin që bën, që folën në pjesën e parë, ai merret gjatë me valen pirike, thotë që ja, neve krenohemi për këtë valle, domethënë nuk është tipike në Shkodër, por që ai idhet në jug e thotë që kjo valle është e lashtë edhe është e jona. Profesor, me qenë se kemi shumë çështje për të diskutuar, le të futemi tashti në temë për këngën Labe, apo për si ju e quani kënga me ISO të pashoqërim. Në fillim fare doja të dija cila është terminologjia e kësaj këngë sipas jush. Kto janë një, që janë këto këngë? Kto janë këngët si thash që në masën më të madhe të njerëzve njihen si këngë polifonike. Po thash që është një term që është ja përpara nuk i thoshin polifonike. Do lutesha në qoftë do na vinte atë këngën e këngën e parë do këndoj për muzu grika, mund ta kishim në sfond. Okej, okay, ja, shumë. Po, më falni.
them që këto këng me ISO, po të gjosh të them, këto erdhen termi ISO dhe termi polifonik janë terma relativisht vonë, janë në fillimet të shekullit 20, bile dhe më vonë, nga vite 20-30 erdhen këto këtu. Për para, vënda lindë lebrit, toskët, mëzeqarët, qemrit, këta nuk i quen këshu, i quen këngë vëndqe. Edhe... Do këndojmë njerë vëndqe. Po, të këndojmë vëndqe edhe për ISO-n, që unë me atë jam se si ka uthtuar ISO-e që nga Persia të themi, nga lindja e lam. Dhe ka ardhë dhe deri në viset tona dhe themi që populli i quen të mbushja njeri, apo mbaje, apo këtë terminologi tonat. Dhe ju kini evidentuar ato emërtimet e këtyre këngëtarve që janë po, është Marsi. Tashi, Toskut i thonë ndryshe, Lebrit i thonë ndryshe. Toskut i thonë Helsi dhe Prersi. Ajo që ja Helskën, vilon për Demir Zikor, për shumë është Hels. Edhe ka dhe një Prersi që është po ka që fuqishme s'ka parë. Pasaj në Labri është Marës, Kthyes, ka dhe një zëtë ande nga Himarë që filloj një zëtë të tretë Hedhës, që dhe sigurisht është Isoja, apo ta që janë bushtin. Dhe këto terminologi janë gogjat vendosur dhe nuk kemi pse i komentojmë shumë neve këto, po dalojnë muzika toske të themi, se që përfshin të themi toske, në më thënë juglindore, dhe toskerin, edhe sigurisht edhe mjuzeqarët, edhe qamërin. Lebrit janë ndryshe, edhe në strukturë, këngën e kanë me 4 zëra, themi, kurse andesh me 3 zëra. Ju tek lebrit kini vequar dhe stilin e Gjirokastrës, që është një të kënduar i laboris, po ashtu, po është ka karakteristika të tjera, po jo? Tashi të gjitha këto për një vesh që nuk është i servisu shumë me këto këngë, i duken gjitha njësoj. Për një vesh që meret edhe për njerëzit që duan të hulumtojnë, veçanërisht të huajt, dalojnë me shumë nuanca dhe ndryshime nga një trev në tjetrën. Në qoftë se fjala vjen, labëria ka atë këndimin vertikal, me thekse të fort, me thekse një troke, ashtu të fort, edhe pjeshtuhet me njerë, Gjirokastra ka një frymarrje tjetër shumë të gjerë. Më duket mua, si pas meje, do më thënë, që kjo është epiqendra e gjithë kësaj zone, ku përfshihet edhe poshtë, jashtë kufive të Shqipërisë, do më thënë, Gjirokastra përmbledh shumë, si thuash, në Perëndim, ka Labrin, në Lindje, ka Pogonin, në Veri, ka Lungjerin, në poshtë, ka kalon deri në Greqi, po e gjitha kjo zonë është goxhaj e ndërtuar bukur. Dhe ju kini vequar në studimin tuaj profesor edhe traditën e këngës lehe apo ta rumunëve që këndojnë tu tek ne dhe traditën e këngëve të minoritetit greqisht polis tu tek ne. Dhe kjo situash kështu përmbyllet duhet të them këtë që këto janë këto këngë i kanë kënduar në gjithë këtë zonë. Atëherë s'ka pasur kufi politik, domethënë siç kemi kështu një tjetër. Dhe secili këndonte sipas mënyrës tij dhe prandaj edhe kanë ndryshime edhe kanë zbukurime të mëdha nga një trev në tjetrën. Çamrit, kënga Çamë ka vërtet karakteristikat e saj, shumë të mprehta dhe shumë të dallueshme, ka dhe një lloj nostalgjie, ka dhe një lloj dhimbje, po edhe ka nuanca shumë të imta që është ashtu. Labja siç e tham, Gjirokastra siç e tham, po edhe këtej Skrapari. Kjo Çamja, ne uri. Jo, kjo është Skrapari tashi. E merr Demir Zikur, ja këthen tjetëri. Bukur fort. Dhe... Tashi, profesor, të kalojmë tek një... Me këto do të ndalemi, do të analizojmë një nga një si që kemi thënë. Unë, një karakteristik tjetër që kam vequar unë nga studimi juaj, është edhe vëmëndje që ju i kini kushtuar me lurgjis bizantine dhe pas bizantine, dhe ajo e arbreshve sidomos, të cilën studiuet sidomos falsone dhe vijues dhe të tjere, e kanë quajtur që kjo muzika bizantine, pra kur themi muzika bizantine, muzika që këndohet në kish, apo jo, është
vijuesja e vërtet e muzikës së lashtë greke. Si, çfarë është kjo tradit? Dashi, kjo është një temë shumë delikate, se kur flasim për muzikën bizantine, janë shumë popuj. Mos harojmë që perandoria bizantine, në një periudhë të gjatë të saj, 3-4 ta ishte në, e kufive të saj, ishte në lindjën e mesme, edhe sigurisht në lindjën e afërme, dhe vetëm 1-4 ta ishte në Balkan. Dhe më thënë, është një merën shumë, veçanërisht në Danimark, në Copenhagen, ka një monument e muzika bizantine që quhet, është një organizëm që merren si e studion Evropa perëndimore muzikën bizantine. Dhe janë dy situa shkolla, shkolla greke të themi, edhe shkolla e perëndimore e muzikës. Kështu që unë jam, duke qenë që e kam studiuar ende dhe kam qenë më afër këtyre perëndimorëve, jam bazuar më shumë te këta. Te konsideratat e perëndimore. Jam, por, ata, do me kur thua perëndimore, do me thënë, ta zëm Egon Veles, ishe një austriak, që me priarde që fute, po që u vendosë më 38-ën, u largua nga Europa, u vajti në Angli, edhe atje u vendosë dhe shkrueti shumë për muzikën bizantine. Po janë, një piesë nga këta janë Tiljart, Strank, të gjithë janë marrë me muzikën bizantine. Do më thë, është një... Që është muzika bizantine? Janë neumat, janë ato shënimet, shënjat që vjen atje dhe njerëzit duhet i lexojnë. Edhe këto që nga shekulli 10, 11 që marrin formë, dhe janë ato neumat, ato shënjë, shkrimi, mënyrë se si duhet ta këndosh shkrimi, po në të kënduar, si ta përkthesh. Kështu që ato fillim që ueshin ekfonetike, e tjera erdhën me radhë dhe studimi i këtyre neumove është një gjë shumë e madhe dhe shumë e vështirë dhe ca gjëra kanë mbetur akoma të pazgjedhura. Domethënë. Po, tash ne do t'i analizojmë këto me radhë dhe tash do të vimë tek analiza. Ju keni tekstilet keni veçuar stilin lap dhe stilin tosk. Po nuk folëm për arbëreshët, s'folëm apo do të flasim për pjesën e dytë. Mirë. Tash do të nisim me stilin lap. Regjia në qoftë se e ka gati, do të nxjerr këtu këngën e parë, Çmak e syri no. Po. Ju e keni veçuar këtë këngë që është e një fshati të Vlorës. Veçanisht po. Veçanisht po. Po. Edhe po, këtë Vlora ka, domethënë ka ndryshime të mëdha nga një tretë në tjetrën, edhe mënyra si këndojmë përsëri përfaqëson labirintin, domethënë lumi i Vlorës kur veleshi në mënyrë perfekte, domethënë dhe kjo këngë veçanisht që është shumë larg Vlorës, këndojmë me nuanca shumë duhet në kushte, duhet me kufje, në për dhoma të qeta, s'është bisedë studio, po domethënë atje ka vlerën kjo lloj këngë ta studiosh edhe ta ashtu. Po, dhe pastaj vjen kënga tjetër që ju keni zgjedhur, ajo që thatë kënga e Thellëzës e Gjirokastrës. Po, edhe mua humoristike ajo. Edhe mua më ka pëlqyer shumë kjo këngë. Këtë e keni veçuar më shumë, më duket për ison, më duket tek. Çfarë bukurie ka? Kreç ndryshe, e shtrir. Nuanca po ti dëgjosh këto, edhe ai që se ka plot që thonë me këto këngët me ISO, bie shi, ku e di unë si. Po këto janë kaq të sofistikuara dhe kaq të vjetra. Të vjetra dhe të reja. Domethënë është vërtet një identitet i pashoq që kemi neve në jug me këto këngë. Do që shtrihen në Gjirokastër, po edhe më në jug, edhe më në veri, më në lindje, më në perëndim. Ju keni veçuar pasaj edhe një stil tjetër, stilin himariot. Dhe për këtu duhet ndalem pak, se ju keni në dorë edhe një libër që keni quar në shtyp. Ky është Neço Muka. Po, Neço Muko. Neço Muko. Ky në vitet 29-30. Është ky. Dhe ky është libri kopertë. Neço. Po këtë mos i kishe vënë këtë time. Jo, po. Jo. Neço Muko është nga Himara me grupin e tij mlodhi 4 veta, 5 veta dhe shkoi në Paris dhe incizoi. Po incizoi jo vetëm këngë vëndçe, këngë himariote,
por incizoi edhe këngë të lehta, ku këndoi edhe nëna ime bashkë me të, tet këngë ka kënduar në ndërtimin e Neshës. Pasaj këngë patriotike, Shqipëria, himni flamurit, e ku diun si këngë që ishte për të admiruar në atë himar që tashti thonë në flasin greqisht, në zona kështu, ai këndoi të gjitha këngët në Shqip, edhe as kërkush në vitet 29-30 nuk e detyronte të këndonte. Të gjitha janë në Shqip, edhe me një frym të thell shqiptarizmi, interesant, shumë interesant. Dhe ka edhe në ato disjet e tij, se janë gjithë ato disjet që ka prodhuar ai në atë shoqërinë Pate, ka dhe humor. Domethënë marr në atë kohë u thoheshe shumë midis Himarës edhe Sarandës, edhe bëheshin vodevile, bëheshin musicals që quen të ashtë sot e kësaj, disi opereta, edhe vinte nga Himara, shkon të ipne shfaqet në Sarandë, akoma është ajo shtëpia atje në Sarandë ku ipeshin shfaqet, edhe vinin përsëri. Dhe neve nuk e kemi shumë të njohur këtë pjesë në vitet 20 edhe fillimi vitet 30, lëvizjen që bëjnë. Kam përshtypjen e në bëjnë pjesë edhe tek ajo tradita e këngës qytetare, të themi kështu, brenda asaj mund të futet edhe kjo. Jo e këngës qytetare, po tradita si jo, ke të drejtë, do më thënë që ky në Çomuko, thashë ishin 4 bloqe që mori. Ky mori këngën patriotike, këngën e lehtë, mori. Thiri, Lambi Turtili nga Italia, ishte një Tulla Paleologu që ishte në Francë, ishte një Cleo Gorge që ishte përsinit flasë, e thiri edhe në nëntimi që ishte në Montpellier në atë kohë, dhe ajte të këndojme dhe këndoj, i më këndoj 8 këngë nga to, midis tyre dhe këngën në Korçarja e Bukur, të themi, Saranda. Saranda dhe Tirana janë dy këngë shumë të bukura, që unë jam përpjekur me gjithë mundësit e mija që ta bëjtë njërë, po nuk kam arritur do t'i bëjtë shumë këngë të bukura, me tekste shumë të bukura, moj, Tirana dhe këshu. Kurse Korçarja e Bukur, pasaj, sigurisht ajo, ka shpërthyer vetë vetë jo, dhe thënë. Po kjo është Ne Çomuko, pra ndaj dhe kjo kënga, Vajzë e Bukuro, ose Moj Katina Nina. Oj, Moj Katina Nina Nina, po. Edhe këndojnë bukur atje edhe tashi. Ne Çomuko nuk është ai që e merr, është ai që e kthen, duket. E kthen, eksakt. Pyesit e kjo. Po. Edhe thon në kohën e Neçës se ai krijoi edhe zërin e tretë, nuk e di sa është tamam. Edhe Helsin, zërin e tretë, edhe ai zëri i tretë bënte edhe si blegërim, domethënë me valzime, edhe që e bënte shumë interesante të kënduarin. Ju kini vequar të ashti tekstilit tos, kini vequar një këngëtar që është shumë i njohur edhe i veçan, Demir Zyko. Kjo se regjia ka gati, ju o malet e skraparit. Po, e folim edhe pak për para këtë, Demirin. Ju o malet e skraparit. Kjo është. Sa, po, kretë ndryshe nga të që dëgjuam dhe i të ashti. Shiko, edhe ju që e këthejn të ashti, që e pretë më mirë, që dhe të thëmë për këta, edhe ju e zhvillon, imiton Demirin, shumë interesant, është ka një fizionomi, ka një struktur komplet tjetër, do më thënë këtu, edhe shtrije të madhe, bukuri, valzimet, është tërë poezi, tërë muzikalitet edhe tërë afsh, do më thënë, të mrekullushëm të kjo këngë. Dhe në fund fare ju kini vequar edhe stilin qamë, dhe nga këto kini zgjedhur këngën Në Ulliri. Ne kemi ilustruar me një festival të veshjeve çamërishe që mbajtur në Sarandë. Të do të dëgjojmë pak. Po. Perla, po jo, ha? Në krye vepër. Edhe ai që s'e shmësuar, e dëgjon dhe shikon, ç'bëjnë këta kështu. Atëherë, këto ishin stilet apo llojet e këngëve sipas stileve si Lam, Lam Muzeqen. Lam Muzeqen dhe un kam gruan nga Muzeqen, kështu që mase po ta shikoj programin do të thotë po si e le ti ashtu. Patjetër, Lam pa përmendur gjithashtu ose pa ilustruar po ashtu edhe stilin e të kënduarit arumunëve. Po, arumunët. Dhe po, shqiptaro greqisht folsit. Po, edhe ata këndojnë, po edhe në Greqi vetë këndojnë këto këngë, këndojnë në gjuhën greke. Po, dhe tani do kthehemi tek pjesa më e rëndësishme e studimit tuaj, që është tradita arbëreshe. Këtu tek tradita arbëreshe, juve
i dashur Eno, ini marë me situash me shumë gjëra, dhe kini, ajo që më ka për përshtypje, është se ju kini shfletuar një literatur të dëndur, dhe kam përshtypjen që nuk kini lën autor që është marrë me këtë periudhë pa e përmendur, pa e cituar. Thelbi kësaj? Po. Tash çfarë mund të themi po. Për publikun, për ta njohur këtë traditë? Shkurt, sepse kjo është shumë një temë zjeruar, domethënë, dhe mund të futemi në labirinth edhe kur të mund të dalim dot pastaj. Dalim dot. Puna është kështu që kjo këngë Arbëreshe thon, jo thon, ka dokumentacione që kur lëvizën shqiptarët mas 1453, do më thënë shekullin e 15, që erdhen drejtim të Italisë, Sicilisë, erdhen bashkë me këngët e tyre. Natyrisht. Edhe me këngët e tyre, po edhe me liturgjinë e tyre. Me kishën e tyre. Me kishën e tyre, erdhen këtu. To, edhe u vendosën, sigurisht në për zonat e larta, Kodra, nga të edhe male, do më thënë kështu, edhe u vendosën dhe e ruajtën këtë, këtë e din të gjithë, nuk kam pse e them unë këtë. Por ruajtën edhe këngën liturgjike arbëreshe, e cila, ja, për shumë, kjo është l'antika melurgia bizantina, është një vepër e Lorenzo Tardos. Do t'i shikoj pak më vonë, po këto do t'i marrim një nga një, sepse kemi 5 raste. Po, mund të flasun apo gjatë kohës që... Jo, për këto do të flasim, sepse i kemi këtu të gjitha një nga një, dua një konsideratë të përgjithshme. E përgjithshme është kjo, që kënga Bizant, këta erdhën dhe e ruajtën gjatë kohës që në Ballkan, me qendrën në Konstantinopoj, dhe pasaj që erdhi Istanbuli, këto këngë filluan të ndryshojnë kënga bizantine. Mori filloi të marri nuanca të lindjes mesme. Pra pasërën së Konstantinopojës. Po, pak nga pak, edhe ka, i shpjegojnë këta veleset gjithë, e i shpjegojnë arsye sepse mësusit grek i pinë mësim të themi pjesëve të perëndoris Osmane atje, antarëve, edhe duke marrë, duke dhënë, duke më filluan e pak nga pak ta ndryshojnë edhe sot neve, madje edhe këtu në kishën tonë, neve kemi këtë të fundit, si thua. Do më thënë, me kalimin e vitit, shekulli 16, 17, 18, 19, 20, gjithnjë erdhi duke u profetizuar si një këngë tipike e Ballkanit, po me frymë lindore. Pra, kurse duhet që ta serojmë për publikun, është fjala për këngën që këndohet në kishë, apo jo? Kjo është fjala për këngën që këndohet. Po shiko, në atë kohë këndohesh edhe në kishë, po edhe jashtë kishës, se nuk ishte ndryshim, po e qa. Për shembull, o e bukur amore, të gjithë e dinë si e bukur amore, që ikën nga Moreja, erdhën këtu. Po jo, është në fakt, është modi i dytë bizantin, në ato tet modet që janë, tet ikos që i quajnë ata, është i dyti, domethënë me modi plagal quhet. Më fal që po futem terminologji kështu. Edhe që nga kisha, pasaj që ishte, ajo doli në popull dhe shumë një pjesë e tyre se kështu erdhën atë, atje u ruajtën më mirë në kishë, ruajshin. Edhe pasaj dilin dhe bëheshin popullore. Pasaj të tilla ka shumë këngë, po këtu janë të kodifikuara, janë si thua në kishë. Të vazhdojmë linjën tuaj të arsyetimit. Pra erdhën dhe morën me vete këtë traditë të kënduarit, të këndimit bizantin, të paprekur të themi kështu nga e quan në Itali atje ku vendosën, në Sicili dhe në Kalabri. Po. Të paprekur, të pandotur nga ndikimet që pësoi kjo traditë në kishën në qendër, që ishte Konstantinopoja. Kjo është shumë vërtet. Dhe këtu shpesh, domethënë nuk përmendet, harrohet, po liturgjia apo melurgjia e parë e krishterë, të themi kështu, ka qenë greke, këndimi grek, sepse latinu fut pak më vonë, apo gabohen. Janë fjalet greqisht, po këta, në, këtu në Kalabri, do më thënë në Grota Ferata, afër Romës, ka qenë një, qenë 1050-ën, një kolegj i madh atje, ishë kolegj bizantin, pushojnë nga 2-300 vjetë, edhe përsi e ishin shqiptarët, do më thënë flasë për arbëreshët, të cilët e rigjallëruan edhe njëherë. Edhe filluan tje, arbëreshët kanë bërë traktate të tëra, libra të tëra, do më thënë, që më 1732, 1734, edhe në Palermo, edhe në San Benedetto Ullano, unë ndërtuan kolegje, ku mësoheshin këto këngë. Do më thënë, ishte një, përveç asaj që solën me vesh,
të themi edhe me të kënduar, këta edhe e legalizuan për kolegje si studioshe kjo këngë. Shumë interesante kjo. Pra, është fjala gjithmonë për traditën e paprekur, traditën originale. Si që... Nuk mund të them të paprekur, sepse kemi edhe njëherë që kam qenë në një nga këto simpoziumet, kështu dikush përdori fjalën e parë. Tash ato mund të kenë pasur ndryshim, po janë shumë të pastra. Për shembull, unë do të isha shumë partizan që në qoftë se në liturgjinë e sotshme të futeshin këto këngë të arbëreshë, sepse janë këngë më afër të vërtetës së bizantinizmit. Do t'i dëgjojmë ato sa janë këtu 5 shembuj që na keni dhënë ju. Ska jo të gjitha vetëm. Është para jo i dëgjojmë se janë të shkurtra dhe ne i kemi ilustruar me ca pamje kështu. Ashtu, po mirë. E para është Asate Kyrie. Po, Asate Kyrie, kjo është nga ky libri. Po. Ky është Gjie pak zërin të Lantina, l'antica melodia bizantina e Lorenzo Tardos. Shkon, Isa. Kjo është këtu këndohet sipër, po tash ne flasim për Ison, se Ison jemi gjithmonë te Ison. Se si këndojnë, domethënë. Në Itali se kanë Ison, në vende të tjera këta e kanë. Ja, këta janë shqiptarët, të ardhur në Itali ato vet, që u bën arpresh, apo? Dhe Ison e kanë. Benjamin Kruta vazhdimisht e përmend këtë punë se si u tretë më vonë pasaj Isoja. Po ja që në këtë u tretë në popull në përkëngët jashtë kishë, po ja këtu u ruajtë. Ju keni vequar edhe një tjetër, Nyn e Dinamis. Po. Së është nevojë të dëgjoj, këto tjetër është edhe një e Perisit. Është, kjo është edhe një që mua më pëlqen shumë, Megalinario Renis. Po. Ky Renisi, jo, Megalinario, është Renisi është një që tash i vonë ka vdekur, po i biri nga që unë shkojta mirë për këtë. Shikë sa bukur. Kjo është tradita arbëreshe e të kënduar me Ison. Ison e ka lartë. E dijon një Ison? Femrash. Jo. Është lartë. Po. Dome, kjo është tradita e hershme arbëreshe. Dome, ndryshe nga tonat, po që zona finë dhe ka pasur nga... Të gjitha kanë ardhur nga Shqipëria. Shqipëria, Morea, kanë ardhur këtej. Sigurisht, kjo është këngë, kjo nuk është, të themi, kjo është këngë e kompozuar, vonë, po mbi bazën e traditës. Dhe ju keni vequar pasaj dhe janë Kukuzelin, Matimatan, Mosgabë dhe Tera Tremit. Po, jo, në Tera Tremit së është pasaj... Jo, nuk është e janë Kukuzelin, kjo e parë. Kjo, po, kjo. Shiko se, sa ndryshim ka nga to arbëreshet. Kjo është, tashti, kjo është shumë vonë, 300-400 vjetë vjetë më vonë, po që është incizuar të vonë, se si ndryshojnë në Balkan liturgjia. Kukuzeli, edhe pse është i shekullit 13, tashti, për shumë në kohën e Kukuzelit, si pas meje dhe si pas studimeve, dhe më thënë, nuk ka pasur ISO shumë të evidentuar. Po më vonë, është menduar që mund të ketë pasur dhe që këndohet tashin nga Konstantinopolja, Athina, në për këto vënë, se ata, edhe ne, për ne nuk e kemi trajtuar në mënyrë liturgjike të themi Kukuzelin, vetëm për vlerat e tij që ka lindur në Durrës edhe që sigurisht ka shumë gjëra që krenomi për këta, kështu që e kemi tonin në një farë mënyrë, domethënë. Po. Ky është Kukuzeli, ky është, domethënë, tipike mënyra se si duhet këtë qenë kënduar. Unë si jam shumë dakord me kjo është Tera Tremit. Tashi, edhe liturgjia romake e lashtë, klas fillimi i shekullit, domethënë në mijëvjeçarin e dytë, mijëvjeçarin e dytë, 1000, 1050, 1070, fillon të marrë nga Bizanti këta. Dhe e ndërtuan të gjithë, për shumë, edhe muzika klasike më vonë u bazuan në muzikën gregoriane. Do më thënë në këtë loj, Bizanti, në Itali, Italia e mori këtë edhe i quajtën kapele romana, dhe ndërtuan të bi bazën bizantine, dhe pak nga pak e pak nga pak u krijuar muzika gregoriane, që njihet kështu si muzikë e kishës katolike, më vonë, Martin Luteri me kishën protestante, e kujtë ju nësi njën tje, po do në zanafilën, e kanë këte nga
Ballkani. Dhe tani do vim tek disa konsiderata të përgjithshme. Un kam veçuar këtu disa. Kam veçuar për shembull një thënie që e kam gjetur tek libri juaj të Byronit. Byroni thot, ju e keni cituar këtu, ja un e kam këtu. Byroni thot kështu. Byroni thot, thoni ju, përshkroi një këngë korale, e cila siç konstatoi ai këndoi duke kërcyer. Prototip kjo i valle së kënduar me shumë zëra të Shqipërisë jugut dhe të metrit 8 rokësh. Edhe thot Byroni, fjalët e Byronit. Është burrorore dhe kërkon një zhdërvjellësi të jashtëzakonshme. Është shumë e dalluarshme nga ajo romaika budallaçk, ajo ardhja rrotull dhe mërzitshme e grekëve. Ai duam të bëjmë kështu. Jo. Tashi lëk, po këto janë. Jo. Ai thot këtë xham që u ndesh, thot me një gjuhë që mori vesh që nuk është e shkruar, është vetëm për cilët gojarisht dhe i mblodhi ka 38 vargje në Shqip. Në tretë. Dhe unë më duket një dy vargje i kam me vështirësi, po i kam zbërthyer atje dhe nëse dam time u përvëllofsha, diçka tillë, edhe këto janë. I ka shkruar Byroni me shkrim latin, me fjalë që janë shqipe, shqipja e sotshme, don? Sigurisht me nuancat e jugut Shqipërisë, domethënë, por që ky duke Byronin në Child Harolding, në veprën e tij kapitale që të gjithë e dim Child Harolding, këto janë 38 vargje në Shqipë. Dhe thot edhe hyn edhe më në detaj se thot metri i vargut shqip është 8 rrokësh, edhe dallohet nga vargu të them spencerian që është 9 rrokësh. 9 rrokësh. Dhe është më, do të them, bën edhe në vargun e Child Harolding i dallon shqiptarët edhe nga mënyra se si i kanë vendosur vargjet e kështu. Bota e tij. Po, juve un kam veçuar prap një tjetër thënie këtu nga i madhi Çabej, i cili përpiqet të shpjegoj se nga e ka burimin ose nga ka ardhur kënga labe në mënyrë, sepse e dim, në themel të artit, si shto është Aristoteli, është mimesisi. Çdo të mimesis. Do më thë, në art, në nuk bëjmë që tjetër, vetëm se tregojmë ato që ndodhë në jetë, në kuptimin që imitojmë jetën. Duke pasur parasysh këtë gjë, Çabej thoshte që e lidhte këngën labe me këmborën, dhe thoshte, po, për shtypja akustike të që kryon kënga labe, mund të krahasohet me tingullin e këmborëve, kini shënuar ju këtu. Sikur se këtu tingulli i rënd dhe i thellë i këmborëve të dezhve, zgjedhja e cilëve në të kumbuar ka prandaj rëndësi për barin, dallohet prej kumbimit të përgjithshëm të zileve të shumta të zakonshme të dhënëve, kështu shquan te kënga labe zëri i lartë i atij që ja merr dhe zëri më i thellë i dredhur si kumbore i atij që ja kthen këngës etj etj. Kështu thotë Çabej që ato kumbore që ja vjen mbaktive, Dashi, si më i madhe, ai është Marsit, themi dhe kishte një zëmë të trashëm, një tjetër. Po edhe një tjetër, baktie, përsëri vishë një që paka shumë ishte hecë, kthyesi. Edhe, kurse turma, më falë, jo, nuk është fjala e duhur, do më thëmë masa e baktive, të themi, e madhe, ato kishin ato zilet e vode, ato bëjnë ison, e di, kështu një. Kjo është ajo që quhet harmonia imitative, të themi, që e ka edhe gjuha shpeshherë. Do më thëmë, pasaj në vitin 88-89 këtu në Shqipëri, erdhe dhe një studius gjerman, dhe Brandel, Rudolf Brandel, dhe ai u mor me këtë, me ison, dhe e quan, do më thënë, diafoni e lëkundur. Do më thënë, se nuk është që një gjë që qëndronë në vënd, ashtu, për është gjithë njështë në lëvizja, ashtu, dhe me intervale të themi kromatik, me intervale të që përplasën e njën tjetë. Dhe i bë një krasim që thot duhet të tingloj kjo si këmbanat e kishave. Mi për Çabej thot si këmbanat e kopeve. Edhe unë e mora këtë dhe enzora situash në dritë këtë gjë. Dhe e digjoj Brandeli, pati një lloj reagimi, po nuk jetoj gjatë shumë, kështu që nuk e mora vesh si ishte tamam historia. Profesor, kjo, i dashore, në kjo është një temë shumë e gjërë, po unë dua të veçoj të ashti këtu, prandaj e lash për në fund, thelbin e studimit tuaj këtu, që
ka vlerë për mua të posaçme, po ka vlerë edhe për kulturën tonë. Shumë fjalë të mira dhe edhe në studimin që kam bërë të peizazhet e fjalës e kam bërë me shumë bindje dhe me shumë kënaqësi. Por unë dua që ta ritheksojmë edhe një herë tjetër se cili është kontributi i këngës arbëreshe melurgjike arbëreshe në ruajtjen e trashëgimisë së lashtë bizantine, sepse janë disa studiuesi Welts thatë ju që thotë muzika bizantine nuk përbën vazhdimsinë e muzikës së lashtë greke, thotë ai, ndërsa Francesco Falsone thoshte hapur që në një libër që ka shkruar ai, thoshte hapur që te shqiptarët ai ka shkruar një libër prej 342 faqe shtoni mbi këngët kishtare të shqiptarëve dhe grekëve të italisë, dhe ai thekson se vijuesit e vërtetë të muzikës së lashtë greke janë sot shqiptarët sicilian dhe jo grekët modern. Kështu shkruan, ai këto janë fjalët origjinale të tij dhe këta kanë qenë, këta janë arbëreshët që kanë shkruar traktate tashun, që nga 1732-shi 34 të parë dhe vazhduan të shkruajnë traktate dhe kanë bindjen absolute këta, nuk thjesht këndonin edhe këta shkruajnë e studionin, edhe kështu vërtet ka shkoj të Falsone, do më dhenë që kam bini, janë një, është Delgadio, është Ferrari, është Tardo, është dy tre të tjerë. Janë dhe dy studiuesit bure grua zvicerana apo gjermano-lindor që kanë ardhur edhe në Shqipëri. Po, Stockmannit, po ata s'kanë të bëjnë me këte. Do më dhenë kam fjallin, klasi për arbëreshët, jemi tek arbëreshët, edhe këta kam bërë studimet të tila dhe këta e nxjerrin këtë, domethënë, atë trashëgimin e tyre të një niveli shumë të... Po më pyeti diçka më konkrete, përse ishte fjala? Domethënë, fjala është këtu, çfarë vlere ka kjo traditë në kulturën e përgjithshme të themi të trashëgimisë së muzikës liturgjike bizantine, tradita e arbëreshme? Ati është tradita e hershme, domethënë, nëse sot do të shikosh si është kënduar kënga bizantine para 500 vjetë, shkon në Kalabri, e shkon në Sicili, edhe shkon edhe në Bazilikata. Idhu në Europë, e do shikosh, do me dhe në Balkan, më falë, do shikosh që se si kanë ndryshuar. Dhe i merë të dyja, nuk, s'pa them që kanë ndryshuar për keqë, po kanë ndryshuar, është tjetër, dhe një, tjetër intonacion. Një konkluzion tjetër që më ka pëlqyer nga libri juaj, profesor, është se ju e kini parë trevën e Balkanit Perëndimor, pra vendin ku është krijuar kjo tradit, e kini parë si një entitet kulturor dhe geografik, dhe nuk kini përzier me entitetet, të themi kështu, etnike. Si mund ta shpjegojmë më shkurt këtë gjë, më thjesht edhe më shkurt. Domethënë, duhet të them ku është burimi, ku kanë lindur këto këngë. Unë them kështu që çështë vërteta kam dëgjuar Jane Sugarman, që është një studiuese amerikane, po që është marrë shumë me Ballkanin, ka qëndruar gjatë Maqedoninë, në Kosovë, më pak në Shqipëri, dhe ajo thotë që ky fenomen i kësaj këngës shumë zëshe, pa shoqërim, ky është një fenomen gjeografik, nuk është fenomen etnik apo të shteteve të ndryshme. Ky është në këtë pelg është kulturor geografik. Geografik, ku kishte shqiptar, shqiptar ishin më të fuqishëm dhe e ndërtuan këtë dhe e ngritën në, si thua, u bën elite kësaj kënge. Po nuk e këndonin vetëm shqiptarët, e këndonin edhe grekët, e këndonin edhe vlehët, e këndonin edhe një pakicë slave që thot ajo pak më, e këndonin edhe natyrisht edhe arumunët. Arumunët e madje kanë shumë të zhvilluar, do të thëmë. Me fjalë s'kishim kota ashtu, në atë periudhë dhe këndojmë me fjalët e tyre, dihet historia e arumunëve, 2000 vjetë në këto troje, me gjuhën e tyre, me konsekuencën e tyre, dhe me muzikën e tyre, ata... Janë edhe pjesë e kësaj tradite. Janë, po. I dashur Reno, këtu përfundon cikli ynë me tre pjesë, sepse unë e zgjodha, që në fillim kur doja të bëja këtë emision, ju kisha juve parasysh, dhe kështu do të veproj edhe me argumentet të tjera, në qofë se unë do të marrë një argument nga letërsia, apo nga një fushë tjetër, do të gjej atë personalitet i cili do të theloj atë argument që ne do marrim në një, në dy ose në tre seri. Unë falenderoj shumë që ishe me mua në këto tre pjesë të emisionit ADN, dhe ju uroj tashti punë të mbarë, udhtim të mbarë dhe një vepër tjetër ose një ose disa vepra të tjera. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit edhe juve, faleminderit. Dhe tani do të kalojmë në pjesën e dytë. Siç e dini, në pjesën e dytë un kam veçuar, në pjesën e dytë që është demokracia apo ajo që ose ajo që ndodh tek ne, realiteti që ndodh tek ne, un kam veçuar ngjarjen më të rëndësishme të javës që është që ishte humbja barazimi kombëtares, po mos paraqitja e mirë dhe kriza që po kalon futbolli shqiptar. Le të ndjekim sigletën, pastaj një insert që ne kemi përgatitur dhe pastaj me të ftuarin tim, zotin Astrit Afizi.
Kjo pra, i dashur Astrid, është pamja e fundit nga ndeshja e kombëtares. Njëherë faleminderit që erdhët sot në bisedë dhe në emisionin ADN. Kam dëshirë që në argumentet të tjera që do të kemi për sportin, të kemi përsëri të pranishëm, sepse unë e çmoj mendimin tuaj, ju kam ndjekur. Më pëlqen arsyetimi juaj, qëndrimi korrekt dhe kritik ndaj fenomeneve, ndaj atyre dukurive që nuk shkojnë. Por përpara se të fillojmë bisedën tonë, dua të ta nisim pikërisht këtu. Çfarë nuk shkon me kombëtaren tonë? Me kombëtaren e futbollit. E kuptohet. Faleminderit për ftesën, Ilir, duke pas edhe të qartë këto pamje, sa po transmituat, unë mendoj që është më tepër se kaq. Ka një, nuk është problemi i barazimit, mendoj unë. Po. Sepse ne kemi pas edhe barazim me skuadra të tjera këtu, apo kemi pas edhe ndëjhumje për disa viteve. Po. Tu ka një gjatë të cilën edhe sportdash dhe tifozët e kanë përmbrena dhe e blujnë me kohë. Si në skuadrën kombëtare ka disa turbullira, ka disa paqartësira, ka disa momente të cilat nuk shkojnë ashtu si duhet dhe nuk rakordohet me ato çfarë thuhet dhe çfarë bëhet. Në fillim edicionit thuhet ose trumpetohet më të madhe nga drejtuesit e federatës apo edhe nga trajnerët apo edhe nga lojtarët her pas here intervista që do dalin vend parë në grup. Pra, avancohet shumë për para, por nuk është hera parë. Ka disa vite, ka disa edicione që flitet me këtë gjuhë. Dhe pastaj vjen momentin fund që shfryhet, nuk arrihet ky objektiv dhe pastaj dalin të pak nacionale të cilat shiko, Astrid, tregohet kjo në një farë forme, pse na thoni, pse flitni me këtë gjuhë? Kjo është problemi. Shiko, ju keni qenë kritik, unë kam ndjekur vazhdim, keni qenë kritik edhe unë e kam pëlqyer kritikën tuaj, sepse ajo që kam vërtetë këtu është kjo, ju keni kërkuar këtë gjë që pse futbolli shqiptar po i humbet nervi. Çfarë janë këta? Domthonë çfarë po ndodh? Sepse kur shikon ekipin ton, ajo që të zhgënjen, siç thoni ju me të drejtë, është e para një që nuk merret vesh si luajnë, nuk kuptohet, pra ka humbur futbolli shqiptar, ka humbur karakteristikat e lojës, në qofse mund të ketë pasur ndonjë. Çfarë ka ndodhur konkretisht? Çfarë pse ka ardhur e gjitha kjo? Shikoj. Siç e thatë ju përpara, un kam kohë që domthonë nuk kam qenë dakord me mënyrën se si luan skuadra jonë kombëtare. Ka disa vite. Bile mos them që në kohën edhe Debjatit. Pavarësisht se ato gjëra u mbyllen me një presmarrje në kampionatin evropian, është një arritje, një sukses i padiskutueshëm. Por mënyra se si kemi luajtur, mu nuk ka qenë asnjëherë domethënë e drejtë. Edhe në atë kohë. Sepse është një mentalitet i këtyre trajnerëve italian, sidomos i këtij grupit, që ishte kohët e fundit e ne, që kanë disa mendime të cilat nuk i përkasen asaj çfarë kërkojnë njerëzit tutje ne apo ambienti sportiv, pavarësisht se jemi vend i vogël në krahasim me Italinë, por vetë mentaliteti i tyre ka qenë i tillë, një futboll në mbrojtje, një futboll që truajm domethënë portën mrapa, se çfarë bëhet përpara, pra se si shkohet në sulm, as kanë mendu fare. Me që jemi këtu, Astrid, edhe ju kam juve përballë. Unë përkasa ti brezi që ju kam parë juve se si luani. Dhe ajo që erdi një kohë që futbolli shqiptar identifikohej me mesfushor shumë talentuar, kam parasysh Juve, Muçën, por edhe Skejën tash në fund. Çfarë ka ndodhur? Pra, që qarkullonin topin, mbanin topin dhe qarkullonin topin. Ne këtu nuk shikojmë, domethënë, për çdo që kupton pak futboll e shikon që këta nuk mbajnë dot topin. Çfarë ndodh kështu? Po dashë pa dashë, duke pas parasysh ato që po tregon skuadra e kombëtare ose tregoi edhe më përpara me këtë stil lojet, normalisht edhe këto mesfushor apo këto organizatorë zhduken. Sepse topi, loja ndërtohet duke filluar që nga mrapa kohët e fundit me futbollin modern. Kjo u zhduk, domethënë dal nga dal, loja nuk kaloi me faza, me etapa, domethënë nga mbrojtja kalohet mes fushën, nga mes fusha organizon lojën. Detyrimisht mes fushorët janë ato që japin frym lojës, është themra akilit. Loja kaloi me topa të gjatë, nga mbrojtja direkt përpara në sulm. Pra, ky reparti mesit fush u zhduk fare. Sepse mënyra si të ndërtonin lojën kështu ishte. Skeja ka qenë i fundit që mbajmë mendun. Skela ka qenë i fundit në organizatorët që ka pas ekipi jonë kombëtar. Pjesa tjetër ishin lojtarë gjithmonë ato që punojnë, ato që vrapojnë, ato që përplasen. E normalisht sot pra kështu diskutojnë. Nuk duron spektakël dhe tjetra pastaj pse ka humbur spektaklin? U zhduk pra se u hoqën këto lojtarë të cilët kishin një farë ideje. Për mendimin tim,
Se ka dhe sot në ekipin tonë kombëtar lojtarë që kanë fantazi, kanë krijimtari, merren me finesë në lojë, me elegancë, me i marrje topit, me i pasim topit, me ato topet e maskuar, me pjesën e jashme, pra me topat sakt. Dhe detyrimisht kjo është ajo që i jep edhe bukurinë lojës. Se loja nuk është vetëm përplasje. Loja nuk është vetëm vrapim, se një gjoj paktën kohët e fundit që nuk kemi lojtarë, nuk vrapojnë, nuk përplasen. Jo, më rejon, ka lojtarë që vrapojnë, por i ka ikë lojës, i ka ikë, ose ekipit i ka ikë fantazia, krijimtaria lojë, që është një element shumë i kujdesshëm edhe i domosdoshëm, sepse loja e futbollit nuk është kurse ke topin dhe mbrojmë, se është loja më e thjeshtë. Loja tjetër është ajo që kërkohet në futboll. Kur e ke topin, çfarë do bësh? Dhe kjo ka qenë kjo ka humbur te ne. Ne duke humbur këtë, ne ka humbur edhe spektaklin. Ajo që të bën, domethënë ajo që të bën përshtypje është kjo, ne kemi lojtar të mirë paguar që luajnë me ekipe shumë të mira dhe në ato ekipe, për shembull marrim rastin e Hysajt, patriotit tuaj, me Lazio një ndeshje e parafundit, duket kur që ka bërë një ndeshje të shkëlqyer. Vjen me ekipin kombëtar, nuk njihet apo nuk po përmend emrat të tjerë. Çfarë ndodh për ta përfunduar rastin? Shikoj, duke pas parasysh sot me grupin e lojtarëve që kemi, nuk guxon kush të thojë që nuk kemi lojtar. Absolutisht jo. Se do të ishte i marrë. Absolutisht. Dhe kjo është një avantazh shumë i madh për trajnerin, çdo trajner që ka ardhur në ekipin kombëtar. Pavarësisht se këto si njëri, si tjetëri me rallë, si cili me gabinet e vetë, nuk ka ditë marri maksimumin e këtyre lojtarëve. Dhe kjo është ajo që i përket trajnerit në kryesisht, sepse ka përgjithsinë kryesore. Kur ekziston, kur ke brumin, tash i gatuaj bukën mirë, dhe do ta zgjidhësh me cilësi. Dhe koha ka treguar që këto nuk kanë marrë maksimumin e këtyre lojtarëve. Duke i vendosë disa pozicione të ndryshme, erë nga djathë, erë nga majta, në varësi se më pëlqen një skem, do të nërtoj këtë dojë me skem, pa më varësi se a i ke lujtarës, a ke lujtarët, pra këtu ka qenë edhe jo, ajo mos koordinimi mirë dhe i mendimet të rejes me lojtarët që i kanë të zhvistonë. Me pëlqen një skem me tre mërojtësa, shumë bugur, mund të lush me tre mërojtësa, po lunë edhe Italia para 4 ditëve me tre mërojtësa luni, e këthej Mancini, pra po i referohen pak Italisë me që është edhe Italian. Pra ka tre njëra që nërshojnë si mas mënyrës, nuk ecë një sistem, përdori sistemin tjetër. Në këtë rast, është i vendosër me tre mërojca, vetëm neshën e fundit e këthej me katër mërojca, pasi u këthuj prapë, dhe Hysa ka dalë, i erë nga djatha, i erë nga majta, dhe doli ashtë lojë. Doli ashtë lojë. Pavarë si sa dhe i ka gabimet e vetën lojë. Natyrisht, natyrisht. Ta shi, problemi tjetër që duhet diskutoj me ju është kë. Ne kemi pasur një tradit në futbol, nuk jam nostalgjik fare, por ama e ngrezërin fort kur është puna për të përmendur sakrificat, djersën, vlerat. Ju jeni dhe regjian që ose mund t'i ketë ato fotografit që juve na keni dërguar, jeni përfaqësuesi një brezi që ka mbajtur një peshë të rëndësishme në futbol dhe atëherë stadiumet ishin plot, sepse kishte, si të thuash, vinte vllaznia, për shumë, për mua, vllaznia, flamurtari, dalloheshin me stilin e lojës. Vllaznia kishte qarkullimin e topës me gjithë vlorën. Kishin qarkullimin e topit, apo goditit me kokë të zhegës e të tjerëve. Pra ishte një lojë tradite. Futbolli i sotëm, futbolli që luhet sot, po edhe, jo vetëm me kombëtaren, po përgjithsisht futbolli që luhet, duke sikur s'ka asnjë lidhje me këtë futboll që kishte shumë sakrificë, kishte shumë ndjesh. Çfarë ka ndodhur realisht? Kohët kanë ndryshuar normalisht këtu i përkasëm disa vite para 40 vjetëve, para 25 vjetëve, normalisht me këto foto që unë paraqes këtu, pa. Duke pas parasysh ju kini edhe qenë periudhe. Me Shkëmbin, mos gaboj fillimisht? Aktiviteti kështu ka fillu, me shkollën që kam marru këtu në Tiranë, pastaj me Vllaznin, kryesisht aty kam qenë edhe se aty qytete i përkas, dhe pastaj lëvizje të tjera që janë marrë në herë me skuadrat Dinamo Tirana, duke pas parasysh dhe trajneri kombëtarës në periudhën më të... Lëvizjet me disa klube. Shumë gjëra kanë ndryshuar, sidomos e infrastrukturë sot. Po, pa tjetër. Stadiumet janë shumë më të mira, normalisht, të cilin e kemi vujt në atë kohë. Por elementi i futbolistëve tonë ka qenë jashtëzakonshëm. Unë mendoj që fatkeqësia ka qenë se kemi pas mundësi lëvizjet, siç lëvizi sot, për të ikur në shtetin tjetër, për të bërë një kontratë, por lojtarë talentuar, me të vërtetë asa kanë qenë si në grupin tonë në vitet 70-80, po edhe më vonë. Jo, po kishin dhe stile loje shumë të dallueshme. Ata kanë qenë stilet e klubeve, sepse ashtu ka qenë ndërtuar skuadrat e tyre. Duke filluar te ne, apo edhe te Tirana, apo edhe te Dinamo, apo te Partizan, apo te Flamurtari. Apo edhe te Kavaja, Besa Kavaja, apo patjetër. Apo edhe Gjirokastra, Gjirokastra kanë pas grup lojtarë. Gjirokastra më kujtohet kishte lojën në krah, me Brahun, lojën në krah kishte. Dhe
kjo e vërtetuar më tepër, duke pas parasysh kur dalim edhe në ballafaqime të takimeve ndërkombëtare, domethënë në klube që marrin pjesë në Champions League, në Europa League. Atëherë kemi qenë gjithmonë duke pas parasysh përplasje me skuadra më të mira që ka pas Europa, se nuk ka qenë ky sistem që ja sot. Po patjetër. Me skuadrat niveli i ulët që luajm ne sot. Po po po. Apo i quajmë skuadrat kategorisë 3. Ka qenë me Ajaxin. Po ne kemi luajtur me Ajaxin, po me Barcelonën kemi luajtur, me Austrinë e Vjenës, po, me Partizanin e Beogradit. Me Celticun, po, me Partizanin e Beogradit, po. Qind turet para. Dhe ajo që të bënte përshtypje aty ishte shpirti. Pikrisht, pikrisht, pra kjo ka qenë, kjo mendoj që asgjë s'kemi pas domethënë duke pretenduar ose duke pas interesin ekonomik. Kjo ka qenë, se kështu isha dhe sistemi. Po nuk më të një ri që sot futbolin, sot i joni, ka shumë nërshime për futbolin atëhershëm. Dhe përdan, sot është shumë më mirë. Ja. Absolutisht. Në ndërtim të lojës, unë mendoj që ja. Jo, absolutisht. Nuk dalojnë do të, nuk mund t'i dalojnë do të asë një ekip. Nuk ka, nuk ka. Dhe këto duken sidomos ku luajnë me ekipet e tjera, që një ekip fare mediokër i vë për para. Fati i madh i lojtarëve që sot lëvizin, kanë shkuar në disa vende në klube të tjera. Edhe kjo ka bërë atë që ndoshta kombëtarja edhe ose me drejt pritet që të marrin më tepër rezultat duke pas parasysh këtë përbëmje që vi nga klubet të mira të Europës. Futbolli të këtyre kohëve për fat keq i është vënë një njollë disa herë, edhe një njollë që e kanë krijuar kujdun burokracia të themi kështu e sportit apo e futbollit, që është shitblerja e ndeshjeve dhe plot të tjera. Ka pasur kritika të ashpra dhe për administrimin nga federata e futbollit dhe sot që ne flasim presidenti i saj Armando Duka nga gjykata shqiptare nuk njihet si presidenti i futbollit. Po ashtu kritika të ashpra ka pasur ndaj ti, jo vetëm si tu ashtë nga ju dhe po nga opinionin përgjithësi. Cili është rori këtij njeriu në futbollin shqiptar? Shikoj Lir. Që Duka e din që unë s'kam qenë dakord që i të zgjidhet edhe një 4 vjet përpara, e din sepse këtë bisedë kam bërë në praninë e tij. Normale, sepse sot është shumë kollaj të flasësh kur një person nuk ashtu. Normalisht, edhe nuk kap dëshirë kuptimin e saj të marrë në përgojë një person kur nuk ashtu në studio. Jo, ne po flasim si institucion. Do të thonë, ai e din shumë mirë që nuk ka pas probleme pse ai duhet të jenë, po kur ka ndryshime, mas 10 vjetërarit, nuk po flitet mas 10 ose 15 vjetëve, këtu flitet mas 20 vjetëve, që po shkon 25, gali qerek shekulli. Dhe gjithë shka që nërshohet, nërshohet për të mirë. Gjithë shka ai që vjen, vjen gjithë morë për të bëjë një diçka më të mirë. Kjo ka qenë interesi edhe im, edhe për futbolin shqiptar. Ati që ka rritë një njeri, aq më tepër duke shkuar në kampionatin Europian, është një sezon i mbyllur, mendoj unë. Nuk ka që mund të japin më tepër. Qëndrimi i tij tjetër, mandi merr për masa të tjera duke pas parasysh ato që i tha dhe për para, akuzat e tilla në ndërtimin e strukturës të kampionatit të superiores, po ashtu edhe të fëmijëve, po ashtu pra janë shumë gjëra të cilat janë shumë të qarta dhe janë bërë publike shumë në sistemin e moshave të zgjidhimit të kampionatit, që kuptohet, unë duke qenë më larg se s'mar pjesë më në deri, por kur kam punuar në federat, i kam pasur disa momente të cilat pra atë përjullën e 4 vjeqare të parë, bëndërën, a i pruni i diçka të re, me ndërtimin e disa struktura dhe sektorve të nërëshme federatës që mungonin atë kohë, se nuk ishim të organizuar. Dhe pra, është e vërtet që 4 vjeqare në parë, me ndërë që i punoj mjaftë mirë. Pas taj ma dhonë, gjanat e rëndë duku, u trashur më tepër, duku futë shumë sistemi tjera të cilat, mund nuk më kalë përqyja si herë, në zjedhën e elementëve të njerëzve dhe drejtimit të futbollit, në një farë moshe që nuk e di se si e mori atë mendimin ose atë iden që të prishet kampionati, jo sa ashtu si ti e thjesht me 10 skuadra që unë s'kam qenë dakord, prap me shkurtimin e skuadra, duke eliminuar disa qytete kryesore të futbollit tonë. Tjetër, ka qenë me 16 me sa diun? Kemi luajtur me 16, kemi luajtur me 14, kemi luajtur edhe me 12, 13. Pra, u prishën shumë gjëra për disa arsye. Të luajtur përshtypja që kampionati që futbolli këtu tek ne është bërë një lloj si një lloj kështu tregu, si një lloj biznesi ku nuk konkurrojnë ekipe futbolli, po sikur konkurrojnë marka në treg dhe nuk po kthehet publiku në stadium, me përjashtim të ndonjë derbi, siç mund të jetë Tirana, kaq edhe nuk kthehet. Këtu në fakt duhet përmendim investimin që po bëjnë president të caktuar në klubet e tyre, siç është ai i Partizanit apo të tjerë, por mungon ky organizim, kjo që mbien sy, dhe e tjetra që duhet të pyesi Astrid, a ka struktura federata që të ftojë specialistë si ju
në organe konsultative për të marrë mendim apo ku diun? Nuk e di, nuk besoj, sepse unë personalisht me që më thate për mu, nuk e di se janë ftu në herë për të pas në, ose për të dhënë mendim. Nuk e di. Edhe s'kam pas asnjëherë ftesë për takime të tilla si shtoni ju. Edhe në fakt duhet të ketë normalisht për se çdo gjë bëhet me këshill, me i bord drejtues. Me i bord drejtues, me organe konsultative. Normalisht, edhe me njerëzit që janë specialistë. Janë specialistë. Kjo. Kurse largimi edhe pjesa atyre që ju përmendet pak më parë. Ka i diçka të vërtetë normalisht që klubet shumë gjëra janë përzier në disa afera ndeshje të cilat kanë qenë domthon të paraqitshme edhe të deklaruar edhe nga videot, nga pamjet. Neshe me dhunë, neshe me goditë arbitrash. Ose akuzat që ndeshit, fatin e ndeshit e ka përcaktu federata duke caktuar në gjyqtarë. Shumë gjana kanë qenë shumë të drejta. Kështu që detyrimisht njerëzit janë largu. Unë kam paraqitur një fotografi, një ndeshje që mush stadiumi. Po, është ai një fotografi para 40 vjetëve. Një fotografi Tirana me Tirana Vllaznia, është një fotografi bardhezi nëse e ka regjia. Duke pas parasysh se ishte mush në stadiumi me një ndeshje krejt normale kampionatit. Sot mushet stadiumi kështu? Ja, po. Me përjashtim të kur vjen kombëtarja, kur vjen është një foto tjetër që janë të rjeshtuar ekipet. Nëse nuk është po, duke pas parasysh imagjino para 40 vjetëve. Edhe sot jo. Kështu që unë mendoj që shumë gjëra janë larguar për këtë arsye, për pak natësi që kanë dhe për mënyrën se si po zhvillohet kampionati edhe futbolli jon. Njëkohësisht ajo nisi që nga moshat e reja, të cilën një kolegi imi Redi Jupi ka qenë shumë aktiv këto kohë dhe ka duke pas parasysh që ka qenë në mrenik këtyre problemeve, edhe duke ndjuar, duke pas parasysh atë që ai e përmbledhi se si po shkojnë gjërat në futbollin ton, unë mendoj që ai është e drejta edhe e sakta se çfarë po ngjet me futbollin ton. Atë që kam ndjuar para disa ditëve në një televizor tjetër të Redi Jupit, sepse ai është edhe nga afër, ka qenë pjesëtar i shumë aktivitete. Ai bën një akuzë shumë të fortë sepse u përjashtua fare. Pikërisht pra, edhe këto nuk janë gjëra shumë të mira dhe nuk i vlenë shumë futbollit tonë. Madje sot ka qenë në Tiranë Infantino nga Federata e Futbollit dhe në një takim që ka pasur me kryeministrin Rama kur kanë përuruar shtëpinë e futbollit, edhe kryeministri i ka thënë në sy që mos ngatro investimet që po bën, dëshirën që ka qeveria me punën që po bëni ju sepse ja, jo, nuk është me punën që po bëni ju, dhe kryeministri Rama përmendi një fakt që keni diskutuar edhe ju, duhen fusha futbolli për fëmijët dhe për të rinjt, dhe jo, do të thënë, ambientet të tila, hotele apo ambientet të tila. Sepse ajo që vjet re është kjo, që aty ku ka pak entuziazm, dhe këtë doja ta përmendja përsëri, ja, edhe këtu është një moment kur... Tanë të ekipi tonë kombëtar. Ekipi tonë kombëtar, që pak ka qenë... që ekipi i femrave të Vllaznisë mori pjesë në Champions League. Çfarë ka ndodhur atje? Pra, ata kanë mos gabohem nga 11 vjet, 12 vjet që merren me aktivitetin e dhe janë të papromovuar. Janë promovuar. Është një Me sa duket kjo i ka shpëtuar që nuk janë promovuar se nuk janë. Normalisht, edhe është një arritje, një sukses mjaft i mirë. Patjetër. Nuk është problemi se çfarë do bëjnë të në grupe. Unë di që aty ka skuadra shumë më të mira. Po arritja dhe shkumja deri atje, unë mendoj që është një tregus i madh që dojnë vëmendje, dojnë kushte, se edhe unë e di që edhe ato kushte nuk i kanë të mira. Me shumë sakrifica, me shumë arritje, dhe të rekon që po përpiqen që të fusin këtë futbolin dhe femrave, aq më tepër që është një nxitje nga FIFA dhe nga UEFA, që duhet të kesh edhe pjesëmarrje, ose ato klubet që licencohen, në fund është shkruar atë, duhet të kenë një ekipin... A, duhet të ketë edhe një ekip femër? Pa marrësi se këtu të ne neglizhohet. Dhe në këtë pikë i takon Merita Vllaznisë, e cila ka qenë vazhdimisht në pararoj, po edhe në këtë rast është në pararoj. Astrid, kombëtaria është futur në krizë dhe futbolli është futur në krizë. Një pjesë e madhe opinionit fajson edhe presidentin Duka, i cili ka bërë zgjedhjet e tij për trajner, edhe pa u konsultuar, por edhe për shumë afera të tjera që ne i dëgjuam sidomos gjatë kohës kur po bëshe fushata për zgjedhjet në federatë, akuzat që i bënte kryetari bashkisë, përjashtimi që u bëri disa klubeve të tjera, mënyra se si e mori votën, një mënyrë e tillë që sot nuk e ka certifikuar as gjykata. Ju si mendoni, çfarë duhet të ndodhë, çfarë duhet të bërë me futbollin që të ndryshojë futbolli shqiptar? Ka shumë gjana, nuk më thëmë se me i fjalë mund të paraqesë çfarë duhet bëhë. Në rrallë parë mendoj që zgjedhja e trajnerëve është bënë në mënyrën e gabuar.
Dhe për këtë përgjegjësi ka Duka, është pa diskutim. Ai duhet marrë përgjegjësi për këtë. Është drejtuesi kryesor që ka drejtën edhe me ato ligjet e reja, me statutin e ri që ka bërë, që presidenti është zgjedhur trajneri kombëtarës. Kuaf tregoi që zgjedhjet nuk i ka bërë dora. Tash një farë përgjegjësi e ke. Sa është era e tretë ose e katërt pas Panuçit mori? Dashme me Panuçin, dashme edhe me Harianin, Harianin përpara. Pra, këto tregon që ke i farë përgjegjësie. Dhe aty pak në mënyrën e organizimit në zgjedhje. Ç'është kjo marrje e tyre trajnerëve tipik italian? Sa është vetë pjesa që e ka dhe mundësinë e komunikimit me që komunikon me gjuhën italiane? Që vinë këto të tillë të paktën me këtë pikpamje, me këtë butë kuptim se Italia ka trajnerë shumë të mirë. Ka, absolutisht. Edhe po të i referohem aty në trajner, me që ne e njekim futbollin italian. Patjetër. Edhe me që edhe reja është italian, kemi trajnerë shumë të mirë që kanë një platformë, një shikim nga porta kundërshtare. Po. Po ti bëj paktën që disa krahasime të tilla, se s'po marrim trajnerët me emër shumë të vogël, po trajneri i Gasperini, i Atalantës, me i skuadrë këtë modeste. Këtë modeste, fare modeste. Me i pjesë marrë ka 7 vjetë që i merë pjesë në Kupat e Europës. Kupat e Europës. Me i futbol tipik i sulmues. Sulmues. Pa emrat mëj? Pa, pa. Ky është një trajner i nivelit lartë, mendoj unë. Jo vetëm me futbol, sulmues, pa Atalanta mua më befason se pse e zhvillon gjithë lojën në gjysmë fushë e kundërshtarit, mbetet atje. Po ashtu një dezerbi që ka qenë trajneri i Sassuolos. Po, i Sassuolos që ka shkoi sot në Ukrainë. Në Ukrainë me Shën Peterburgun në skuadrën e famshme. Por po të referohem trajnerit kombëtarës Italisë, Mancinin. Po. I cili bën një revolucion të jashtëzakonshëm me kombëtarin, duke hekat mentalitetin që i futbolli italian është katenagjo, mbrojtje, se kështu a quajt. Ai dha një pamje të erë i fytyrë tjetër, edhe vazhdon të japi prapë. Mori kampionatin evropian, pavarësisht se pati goditje dhe i goditje tjetër mos pritmarrën kampionatin evropian, në kampionatin botror. Botror, dhe unë mendoj që ky i dha shehat për përmirësim. Prapë dha një shenjë sot duke dalë edhe i para në grupin me skuadra shumë më të mira. Po. Pra, këtë janë trajnerë që shikojnë gjithmonë të ardhmen edhe futbollin modern. Ky trajner apo trajneri tjetër që ishte përpara, ku kishte pikpamje për një lojë sulmuese të cilën ai her pas here kishte kthyer me një katenagjo, stër katenagjo. Dhe duke pasur futbollist sulmues siç pikërisht pra, broja apo ku diun futbollist. Dhe duke mos i gjetë, dhe duke mos gjetë stilin e duhur, do normalisht kalon përgjegjësia tjetër i trajnerit që nuk e arrit objektivin, që detyrimisht nuk ke se si të justifikohesh me analiza të tilla që un kam punuar mirë. Absolutisht. Nuk mund të thush ti, atë punën ta shohin tjerët, e vlerësojnë tjerët, nuk mund të thush ti kam dhënë shpirtin. Po çdo tjetër ka dhënë shpirtin për kombëtarin. Cili s'ka dhënë? Po dhun kam dhënë shpirtin ato kohë para 25 vjetëve, se ishte koha e tilla në kohë. Absolutisht. Edhe un s'kam neglizhuar asherë. Po futbolli ishte i tillë, nuk kishim rezultate, nuk kishim më tepër, deri aty arritme. Pra nuk mund të justifikohesh në këtë formë, duke pas parasysh gjithmonë që objektivat e ekipit kombëtar ishin tilla, sepse i that vetë, nuk është puna se ju vumë ne për para përgjësisë. Që i detrimisht ke, normalisht ai që të ka zgjell, pa tjetër. Se, po të shikosh pak me vëmendje, të një gjosh ose ato intervisa që jepen kur vjen një trajner, po, pa tjetër. Edhe kur zgjedhi Panuçi, po. Se sa që i majmën shumë gjana, sepse jam interesum të një gjoj, kur presidenti Duka foli për zgjedhjen e Panuçit, tha kam biseduar me Capellon. Po çfarë do të thotë kjo se Capello? Capello ka atë CV-n e vet, patjetër, edhe respektin që ka se është kush është. Është. Po pse ka qenë zëvendës i tij? Do të thotë që ai mund të bëhet si Capello. Se Panuçi nuk ka luajtur raundin. Carlo Ancelotti ka zëvendës djalin, normale fare djalin me Carlo Ancelotti. Ai s'kishte eksperiencë si trajner Panuçi. S'kishte drejtuar në herë një skuadër. Se ka qenë zëvendës i tij, ç'do të thotë gjë. Dhe koha tregoi që ishte fiasko. Po ashtu erdhi me Ren, i cili e tregoi që në fillim që ishte vetëm për trujt, dhe kësaj i thonë vetëm për trujt karrigen e vet. Po qartë. E s'kishte më vendu për të ardhmen? Absolutisht. Në edicionin tjetër u dha kjo. Do të thonë momenti i skuadrës duke fituar dy neshët me Hungarinë, që ishin dy gola të brojës, i cili i zgjidhi vetë. Individualisht. Nuk ishte si zgjidhje me kolektiv, dhe ne prapë nuk zorëm konkluzione se diçka nuk po shkon lojën tonë. Pra ne po them që ka shumë gjana të cilat
duhet pa edhe më mirë për të ardhmen. Ka diçka për Aslani, për Kristian Aslani? Ka, do më thënë, Kristian Aslani i kja nafruar, apo kjo... Për Broja, për Bajrami. Janë disa lojtarë që vinë nga kampionati italian e ekipe shumë të mira. Dhe mos pesmarja ty në skuadrë mund duket pak e habiqme. Tashti, për ta përfunduar, i dashur Astrid, do të tosha diçka që e kemi diskutuar dhe kur po bisedonim për emisionin. Më duket pak e çuditshme kjo që ndodh me zotin Duka, s'ka masin gjë me të, vetëm se, si tu ashtë, ka një gjë që nuk shkon në gjithë këtë histori. U bë 25 vjetë dhe këm gullë akoma që të rinë kryet federatës. Mi për këm më kujton një histori të trisht që diskutum dhe bashkë, kështu ndodhë edhe me Blaterin edhe me Platinin. Mos ndoshta kjo kupola e futbolit botëror, si tu ashtë, është ndërtuar në mënyrë të tillë që disa kusure duhet i paguajmë ne të vegjlit, sepse ju e ndiqni kampionatin në Itali. Ndrohen presidentët atje për 6 muaj. Bile, më kujtohet një herë i lusnin për të bërë president të federatës, edhe nuk pranonte ose një herë e dy me një disfat kërkonte të jetë dorëheqin i bën impresion jo rri. Çfarë ndodh këtu tek ne? Ç'do më thën kjo? Pse duhet të rrish kur të gjithë kur je bër, domethënë kur e ke kryer misionin, je bër i papranueshëm, ke krijuar një klim të tillë që nuk të do, pjesa më e madhe nuk të do të rrish me pahir. Çfarë është kjo? Shikoj. Nuk pa arrit ajo tjetra. Që kur dështon ekipi kombëtar, ikë edhe presidenti. Gje par, presidenti ikë një pari, në Itali, në Itali në qëse ju kujtohet, që presidenta i shkurtri, e kam të qartë. E ke parasysh u eliminua nga Suedia, me atë trajnirin e Fiorentinë, ikë edhe presidenti me njëherë. E keshma, po s'pa rritë dherë atë, se nuk kemi atë përgaditja, atë performans të këtyre njerëzve të cilët largohen ashtu si duhet largohen, me dignitet. Me dignitet. Por, kur vjen një moment i qëndrimit gjatë, është e se ujë që është indejon shumë, edhe fjalet pas e vinë her pas herë, edhe pse qëndrimi i ti është ka që gjatë. Koa ka të rëgu që si i presidenti FIFA, si presidenti UEFA-s, që kishin emër, ku shishin, të rëgu që edhe ato ishin dashë pa dashë të përlyrë dhe të aferat e cilet dolen dhe ashtu shkurë. Përba. Këtu të ne kuptohet janë gjana që i zvarisen shumë, nuk qohen dhe në fund. Kuptohet duen të vërtetohen normalisht, se këtu i lehen mazdoret. Nuk nisen me fjalë, atje pakten i vërtetohen edhe i ekzekutohen, atë që ku duhet. Që që unë mendoj që këtë qëndërim i gjatë, nuk i bën gjatë tjetër, veç që dëmë futbolit tonë, do të kuptohen, për së për kuptohen, asë njëri, këto këtë e fundit, sa më të e për gjatë qëndërësh, vetëm dëmë i kërkon një futbolit, do të avujnë pjesa e futbolit, do të avujnë klubet, do të avujnë moshat, do të avujnë këtë arritje, sepse edhe marrja lojtarëve, edhe zgjedhja e lojtarëve nuk bëhet ashtu si duhet. Absolutisht. Sepse janë shumë fut konjunktura mërë. Broja jo më lartë po dje thoshte që nuk kanë dashur të më marrin, të më përzgjedhin, po Broja po është një histori e tërë me ta. Ne kemi diskutuar se shumë futbollistë kanë hyrë me vonesë në ekip kombëtar. Edhe kur kanë ardhur i kanë trajtuar normalisht. Normalisht, ka shumë gjëra të cilat i dashur Astrid, problemet e futbollit shqiptar janë nuk mbarojnë kurr, edhe nuk mbarojnë. Nuk mbarojnë kurr, është për të përshëndetur siç e tha ty investimet që janë bërë, për shembull janë ndërtuar stadiume në Kukës, janë ndërtuar stadiume në Elbasan, është ndërtuar stadiumi në Elbasan, stadiumi madh që kemi këtu, pra ka një vëmendje të themi këtë qeverisë për të vendosur, por për fat keq që me sa duket pavarësia e institucioneve këtu tek ne është një element që nga pavarësi pasaj kthehet në autokraci dhe të dyja bashkë me sa duket nuk shkojnë. Astrid, unë falenderoj që ishe me mua. Faleminderit edhe ju. Shpresoj që ta zgjidhet që këtë radhë federatat na gjejnë një trajner që të paktën të na tregojë një lojë të bukur të futbollit shqiptar dhe pasaj të lidhemi të diskutojmë bashkë pastaj për ato gjëra për të mira, të mlidhemi për të mira, edhe një sukses e vajzave të Vllaznisë, ekipit të vajzave të Vllaznisë. Faleminderit. Dhe faleminderit që ishe me mua. Gjithashtu. Kështu të nderuar teleshikues, këtu po e përfundoj edhe pjesën e tretë të ADN-s, Art Demokraci Natyr nga Iliri Zeiri. Edhe një herë faleminderit që më ndoqët. Mos harroni, ky emision transmetohet në RTS2, RTS satelit dhe në valët e Radio Tirana 2 95.8 MHz. Nga unë Iliri Zeiri, natën e mirë dhe miru pafshim të njëjtën tjetër.